I kthehemi në program në këtë pjesë të dytë me mua në panel bashkë me zotin Hyseni, është Arsir Lumezi, zëmës kryetar i më të madh shqiptar të përditshëm Panorama. Mbrëmë Arsir, faleminderit që jeni me mua sot. Shpëtim Nazarko nga konica.al, mbrëmë Shpëtim, faleminderit që jeni me mua dhe faleminderit Fabian Topollajin, antar i Këshillit Bashkiak të Tiranës, i bindë demokratike dhe numri 5 i listës së saj në Tiranë. Fabian, po ju pse po bëni nga lindja sindroma? Ti për shkak po sepse ti pas zotit Patozit ti je personazhi më aktiv i bindjes. Po sepse që njëri në publik. Dhe Beva si përfundon numri 5? Dhe më i përfaqësuar. Sepse shumë e thjeshtë, sepse për ne bindja demokratike ndoshta është vetmja forcë politike që numrat i ka konvencional. Do të thënë, mbas asaj hiles që bëri Partia Socialiste po me dakordsinë e plot të palës tjetër kryesore, që i hapi listat me kushtetut, por i mbylli me kod zgjedhor me atë hilenë e Hersit, bindja demokratike është vetmja forcë politike që do të garoj me listë vërtet të hapur, që do të thotë midis nesh mandatin do të marri ai që ka një vot më shumë se të tjerët. Një vot. Keni sigur që do ndodhi kjo? Se pam çfarë ndodhi opozitës pasi u nga parlamenti. Absolutisht të sigurt, sepse ne kemi vënë krye të listave personat më të përgjegjshëm, të cilët duhet vetëm ata që marrin mandatin ta mbajnë fjalën e dorëheqjes në rast se nuk kanë më shumë vota se të tjerët, dhe kodi zgjedhor na i ka lehtësuar me bezburrit. Dhe kodi zgjedhor na i ka lehtësuar mundësinë që direkt mandati t'i shkojë atij që ka më shumë vota preferenciale. Kështu që numri 5 është zgjedhur nga ana ime edhe si një numër që mbahet mend kollaj, sepse është dhe konvencional. Për këtë arsye, sepse tek ne nuk ka rëndësi pra renditja, por midis nesh mandatin do marrë ai që ka një vot më shumë se të tjerë. Faktarisë lor shumë e bukur, kam dëgjuar në Tiranë që ka patur në qarkun e Tiranës emra në disa parti që kërkonin vendin e fundit në listë. Pra kërkonin numrin 36, s'e kam kuptuar kurrë pse, apo është thjesht vendi që mbahet më kollaj. Ndoshta mund të jetë kjo, nga që fleta është bërë interesante kjo mënyrë e votimit ka fleta e votimit, po. Kjo edhe nuk është kuptuar mirë dhe në për imazhin publik të partive. Sepse meqense fleta e votimit mund të jetë me numrat, ndoshta me numri i fundit për ta gjetur është kollaj tek fleta e votimit. Por si pleq thoi ka avantazh të madh. Por besoj që nëse fleta e votimit do jetë me numër, ai votuesi do ta ketë vendosur se cilin numër dhe cilin logo do të qarkoj, që kështu është, nuk do kërkoj ta lexoj aty. Por them se mes dy partive ka një lloj kleçke apo një lloj loje që bëhet me këta drejtuesit politik që thotë i kemi vënë në fund apo para fundit. Se cila është kleçka? Te PS-ja ke fjalës, te PD-ja i kanë krye. Po, tek PS-ja, sepse një drejtues qarku e ka shumë të lehtë që në 1000 qendra votimi që ka gjithë qarku, 15 vota për çdo qendër votimi të jenë në emrin e tij, të orientuara, merr 15.000 vota dhe deli pari i listës prapë. E vërtetë. Ndërsa ai që është i tretë, i katërt, i pestë, nëse 115 bën 1500. Nëse mund të marri 150, që bën 15. 1600. Gjithë qartë. Tirana për shembull ka 930. Dhe për shembull dje kisha Mimi Godelin dhe thoshte në zemërimin e saj të butë mbrëmë në Real Story, ajo ta që do të merrte pjesë ngarë, por i kishte kërkuar zotit Rama që të kishte një farë barazie ngarë, pasi për shembull mua tha mund të caktuar një zonë ku unë kam 15 qendra votimi dhe ndërkohë një kandidat i tjetër mund të caktuar një zonë ku ka 100 qendra votimi. Mbledhje kryesisë që drejt për drejt zonja Kodheli, sepse është caktuar që të ketë në patronazh rreth 9 qendra votimi, me diku tek njësia 5, 9 qendra votimi. Që janë shumë si 9 qendra votimi janë rreth 9000 vota, besoj gjithë e gjithë. Pra nëse dalë automatikisht ajo se ka, pra ajo i jepe 9 qendra votimi, pra 9000 vota që edhe sigurt i marrin gjitha 9000 vota, ajo mund të marrë vota ka të njëjtën vlerë në gjithë qarkun e tij. Po, ajo do të kishte një drejt. Mund të marrë, po me çfarë
infrastrukture. Pra, okay, pasaj është çështja e organizimit. Pra, kur partia nuk është ne duhet, bindja duhet demokratike artit... nuk i kemi ndarë me zona, po secili punon në të gjithë zonën zgjedhore me qëllim maksimalizimin e votës. Pra, okay, ajo nga aspekti organizativ, nëse asaj thonë që ti është organizativ, është referenciale politike. Vetëm brenda këtyre 9 qendrave të votimit, sigurisht ajo është e penalizuar në këtë rast. Apo jo, Alke? Pra, ky është penalizimi më i ky është penalizimi më i madh që ndodh, sepse penalizimi kryesor që ndodh te të gjithë partitë dhe ata e pranuam. Në ekstremt e partitë mëdhaja është fakti që deputetët bëhen sipas renditjes që ka përcaktuar kryetari i partisë. Ata e morën të pranuar tash. Unë mendoj që nga pikpamja e ligjit nuk ka asnjë pengesë për kandidatët që të performojnë dhe të kërkojnë votën në gjithë qarkun, se kufizimi vetëm është qarku. Nga pikpamja e mundësive fizike është një çështje tjetër, nga pikpamja e përcaktimeve partijake të lojës së grupit është një çështje tjetër, por unë besoj që do ketë një lojë fair nga partitë politike në kuptimin që do të jepet mundësi të gjithë kandidatëve që të performojnë me daljet publike, me komunikimin publik dhe elektorati do ketë mundësi po si, të zgjidhë kontrolluar ballës apo Alket Hysenit, mes zotit Topollaj apo një kandidat i tjetër. E po kjo nuk ka një vlerë të barabartë. Por avantazhon po nëse Alket Hysenit ja kaloi Fabian Topollajt brenda të njëjtës listë, mund të kërkojë të ketë 100 fishin e votave të tij. Po sa arriti 100 fishin, Fabian Topollaj merr 10 vota, Alket Hysenit merr 9500. Fabian, shiko, sipas renditjes skema, Fabian Topollaj sepse kryetari ka zgjedhur vetëm asnjë skemë nuk është perfekte. Ja, pra, ne zgjodhëm kemi shumë kjo çështje. Unë e kam mbrojtur skemën në këtë studio. Është një votë, ai që ka një votë më shumë se tjetri bëhet deputet, kaq e thjeshtë. Po dëgjoj Fabian. Ne zgjodhëm një sistem të korrektuar të votës hapur. Pra është e hapur 100% mundësia, por që të ka përcesh listën, unë e kam shpjeguar me tabelë këtu, është një herës brenda partisë politike, pra, herësi është moral sepse është brenda forcës tënde politike. Dhe nëse ju do të merrni, do të merrni 30.000 vota. Dhe do të keni fituar mundësinë për tre mandate. Të hyjnë ata që kanë tre të parët që kanë më shumë vota preferenciale. Mund të ndodhë që hyjnë tre të dytët, apo ata që janë nga i 9-ti deri tek i 25-ti. Ta them me bindje nëse ai merr vota, ai merr mbi herësi. Ajo që ndodhi ishte ajo që i partisë tënde në Tiranë ajo që ndodhi ishte shumë e thjeshtë. Edi Rama shfrytëzoi gabimin e madh që bëri opozita kryesore që la vendet e parlamentit dhe mund të ndryshonte ligjin zgjedhor dhe kushtetutën në mënyrë të njëanshme. Qëllimi i Edi Ramës ishte të shpërbënte koalicionet si mënyrë e mëparshme që të gjithë partitë njëkohësisht kishin në koalicion, kishte secila listën e vet. Dhe për këtë Edi Ramës i duheshe një skuzë, dhe skuza ishte lista e hapur, dhe në fakt deri këtu kishte të drejtë. Një sistem e listat hapura nuk e pranon dot idenë që partitë në koalicion të paraqitet secili me 120 deputet. Dhe mbasi Edi Rama e arriti qëllimin e tij, hyri përsëri në marrëveshje me palën që ka përballë, aty mua më duket sikur i pëlqen kundërshtari direkt dhe i tha që unë arrita qëllimin tim nëse do ti mbyll listat dhe me një marrëveshje të dypalshme i hapën listat vetëm sa të prishte koalicionet e Dirama. Mos i utoni se radh pa dotoni elektoratin tuaj. Ne jemi në rastin që formula e Hersit partitë mëdhaje janë preferenciale. Ne jemi në rastin vot preferenciale, pra. Po të hapur as janë. Jan 100% të hapura me korrigim me herës. Pra ti. Pra secili ka mundësit ka përcej, unë jam dakord me ty që një deputet që do marrë 10 vota dhe do e ka vënë në listën jeshile, po e që në listën e sigur. Dhe një kandidat tjetër që do fitoj 9999 vota nuk do e marri këtë vëndin, sigurisht kjo do të vendosin në pozit, nuk po them imorale, po amorale, këtë fituesin humbës me 10 vota. Dhe sigurisht që do ketë zhvillime, besojnë këtë drejtim. Po pra. Edhe nga vetë kryetarët e partive që do i thonë një kandidati, ma ti 10 vota, këtë tjetër ka marrë 9000. Sigurisht që do i kështë do fi këtë tjetëri. Por nga pikpamja ligjore,
i kthehem asaj që i thash edhe Fabianit. Me bezburin mbetet kjo punë, sepse ai që merr mandatin e thotë mirupafshim, shihemi me nënën shtatorin parlament. Mo kjo është një çështje e brendshme e tyre. Kjo që ka lidhje, ata mund ta kenë bërë me një deklaratë, ne kemi në kryet listave njerëz të përgjegjshëm. Nuk është ky problemi kur këtë gjë. Për shembull, Astrid Patozi është shpiksi i kësaj formule, po po themi në Tiranë. Nuk flas as për ty. Dhe po ne kemi vënë njerëz si Astrid Patozi e si Fabiani në tërë Shqipërinë në kryet listave. Ata lën propagandën tani. Ne flasim për realitetin e asaj që ndodhi në 2019-ën. Ne do ta bëjmë këtë gjë sepse kemi vënë njerëzit më të përgjegjshëm. Tani një politikan që ka marrë votat me këtë ide, pra duke u shitur përballë publikut si i vetmi që po bën hapin reale dhe po e pranon këtë formulë, edhe nëse bëhet deputet dhe nuk pranon të japi dorëheqjen, është një politikan i vdekur. Pse? Si duhet asati, po nuk i duhet asati. Po jam ku e pe, që ç'ishte, se janë ja dy që dolën me Monikën dhe me Lulin. Tan do të dorëzojnë mandatin. Pastaj shkuën e morën mandatin. Prit. E morën mandatin. U futën në parlament, tani i ke prap listat e PD-s. Pse janë vdekur ata? Pse rregull janë mund që ja morali është çështë tjetër. E para asnjëri prej tyre nuk është në listat e sigurta të PD-s. Ata janë disa njerëz që po marrin një kocë sa për të justifikuar veten më shumë se të tjerët. Por kjo është kaq e thjeshtë. Fakti që se bën asnjë parti tjetër nuk guxon ta thon qoftë edhe për retorik, sa të mbylli fushatën elektorale, okay. Do thotë që kjo ka një Nazarko. Se po ti ishte Fabian, na mbyllte, ke fol më shumë se ai ke në pjesën e parë. Do ta bënin edhe të tjerët. Fakti që se bën Nazarko, po si fjalën e. Do të thonë që fjalën ka dakord. Jam thënë dakord. Shiko. Unë jam dakord që gjithë to janë lodrat voçkla që i ka shpikur Edi Rama me atë ku di unë, me gjithse në principi urej ato teoritë konspirative, po si shahist jam gjendje të kuptoj edhe këto kalkulimet e vogla që bën i pari. Por me folur seriozisht, kjo opozit, shumë që se zgjeve të marrëm nesër dhe ka humur Edi Rama. Kush ka fituar në Shqipëri? Ka fituar e Majta apo e Djatha, se unë se di mirë, po fituar PD-ja me LSI-n, si da quaj për shumë, si nuk fiton e majtë. Me fjallë duhet merë me gjera më konkrete. Shikoj, një udhëheqës i PS-s, Rama, që ka 21 vjetë në politikë, dhe pas 21 vjetës, arrin prapë, pabërsisë sondajët Majta ose të Djatha, që janë kundër tia, se pro ti, si që i etiketojmë, se ne edhe ata që i bëjnë të huajti, sa i quajmë Majtë, sa i quajmë Djatha, si pas interesit. Por në gjitha sondajët, Majta dhe Djatha, ky njeri ka një kuotë që Albin Kurti me zi për e kap tani pas 20 vjetës për veten politik, pra një parti e konsumuar pas 2 mandateve, që ka prap do më thënë një përqindje, 25, 27, 22, 28, janë të merë si shumë, që do thotë që të tjerët, për para se të merë me këto mizat vogla, do më thënë duhet merë me i dene madhe, do më thënë duhet të kuptojmë qëfar ka ndodhur, se së të të thuash që je diktator të rëkohën, vetë militant dhe mbushmendin. Do të thënë, ti duhet këto manovrat për shembull që thoni ju, nuk kanë vlerë fare për ata. Unë besoj që më shumë dëmtojnë ose rregullojnë PS-n. Për shembull, nëse unë do flisja si manovra për heqjen e koalicioneve është e qartë. Listat nuk u hapën, ndërkohë që koalicionet u hoqën. Do mendimin tim për të se ti se të bëjë një fjali gjatë rrugës. Po çfarë bëri tani Rama tani? Ne kemi sinqer një fjali gjatë një parti që kërkon mandatin e tretë, nuk i shtohet votat e sigurisë. Dhe ndoshta edhe unë do të bëj të njëjtën gjë. Po mandatin e kundërshtar i fushën bosh siç e lajmëruam në parlament. Se do garantoj që pse do marrim më shumë vota. Se një fjali, po ta përmbarojm. Se një fjali gjatë rrugës. Të gjitha sondazhet e dashur Alket të japin që pjesëmarrësa ajo do të jetë më ulët se të tjera. Po se ku do të merrni votën? Po nuk e di këtë. Ne shkojmë duke dimë mi vollave, po shiko. Vetë kjo nga kalkulimet e atij patronazhi që un thash dhe të censusit që kemi bër der më der. Okej. Basti fortë, po Nazar, vetëm sintetizohet, duhet të mos shpërndajmë. Se një fjali që edhe